Finalja e kampionatit europian të futbollit ka shënuar dhe finishin e emisionit TIFOZET në Antena Televizion për 30 ditë rradha, zi nga 10 qershori deri më 10 korrik. Ky format televiziv ka përcjell bashkë me ju evenimentin më të rëndësishëm sportiv të vitit. I konceptuar jashtë skemave të zakonshme, emisioni ishte një arenë TIFOZET zhgërshëtuar edhe me mendimin e specialistëve të futbollit. Ideja e gazetarit Blerti Delia u mbështet më njëherë nga kolegët dhe miqtë të Antena Televizion Besi Bekteshi dhe Admir Uruçi. TIFOZET startoi si një platformë ku të gjithë u bashkuan në mbështetje të kombëtarëve son, por aşkohsa ajo ishte pranishme në fazën finale. Më pas, cikli vazhdoi me komentet e ndeshjeve të përditshme, por pa lënë asnjëri jashtë fokusit kuqezit. Gjatë ditëve të këtij europiani u realizuan 25 emisione direkte, me mbi 30 orë transmetim televiziv dhe çfarë është më e rëndësishmja, me mbi 40 të ftuar në studio. Risia e këtij emisioni ishin tre netët të fundit, dy gjysmë finale dhe finalja. Ata organizuan në një ambient të hapur me shumë të ftuar në mjediset e terracës Antena Televizion. Edhe kjo, një risi për mediat e Shkodrës. Në ulje të Siparit, një falënderim e veçantë për të gjithë të ftuarit që ishin pjesa më bukur e tifozve, faleminderit të gjithë stafit të televizionit, i cili edhe pse në startin e ti, mori për si për një format shumë impenjativ. Mbështetja kryesore për realizimin e këti cikli, erdi direkt nga presidenti Antena Televizion, Djela Ana Preka, e cila meriton falenderimin më të madhë. Ky ishte vetëm starti një televizionit të ri me teknologji të re dhe me ambicie për të hyrë fuqishëm në preferencat e shkodranve dhe veriorve. Tifozët ishte vetëm një nisje sezonit televiziv që do të startoj në shtator me shumë surpriza dhe formate interesante.